Bira simbole krye qytetit Bira Tirana është futur tashmë në një epokë të re fal investimeve, me prioritet kënaqësinë e konsumatorit. Kryetari i bordit drejtues së Bira Tirana Luan Bregasi thotë se po investohet për cilësinë dhe sigurinë e produkteve, duke marrë nga Gjermania teknologët më të mirë në fushën e industrisë së birës. Jo vetëm në teknologji, ne kemi bërë gjatë kësaj periudhe dhe shfrytëzuam sigurisht edhe periudhën e pandemisë. Kemi bërë investime edhe në teknologji, në përmirësimin e cilësisë dhe cilësit të jashtëzakonshëm të birës Tirana. Për këtë kemi marrë brumasterit dhe teknologët më të mirë gjerman, cilët janë tashmë prej gati 6-7 muajsh në kompaninë tonë dhe kanë dhënë dhe japin një kontribut të jashtëzakonshëm në përmirësimin e cilësisë së birës. Kanë bërë ndërhyrjet më të mira, më teknike me eksperiencën e tyre të jashtëzakonshme që kanë në kompanitë e tyre gjermane. Bregasi thotë se me teknologjinë dhe investimet e kryera, tashmë Bira Tirana ka rritur cilësinë duke ruajtur autenticitetin e saj. Sot realisht Bira Tirana është prezantuar te klientët tanë me një cilësi shumë të mirë, shumë të pëlqyeshme. Ajo gjendet në çdo tavolinë, në çdo tryezë, në çdo familje, në çdo bar dhe restorant, në të gjithë zonën e plazhit dhe kemi marrë një feedback të jashtëzakonshëm nga klientët, cilët çuditërisht thonë çfarë ka ndodhur me Birën Tirana. Në këtë epokë të re të nisur prej vitit 2020, emri më i madh i prodhimit të birës në vend, Bira Tirana, tashmë ka teknolog gjerman për prodhimin e saj. Zhvillimi i parë profesional ka nisur në Bavari, në Gjermani. Më pas kam studiuar në një shkollë për Brewmaster në Gjermani. Pas marrjes së titullit Brewmaster kam punuar në të gjithë botën, në Afrikë, Europë dhe në vendet e paqësorit jugor. Tani jam këtu në Shqipëri, këtu tek Bira Tirana. Kjo është hera ime e parë në Shqipëri. Unë dua të sjell një urit e mija dhe eksperiencën time këtu tek Bira Tirana, sepse këtu kemi plane konkrete për të ardhmen, që të rrisim edhe më shumë cilësinë e Bira Tiranës. Në këtë muaj që jam këtu, kam parë që cilësia e Bira Tiranës është e mirë, por megjithatë, kemi bërë përmirësime në prodhimin dhe në cilësinë që të kemi një cilësi superiore, dhe kjo vjen edhe si rezultat i stafit shumë të kualifikuar që kam gjetur këtu. Qëllimi ynë është që t'i ofrojmë konsumatorëve birën që ata kërkojnë. Tradita e shijes së mrekullueshme dhe e cilësisë së lartë të Bira Tirana ka bërë që këtë sezon veror kjo birë të ketë rritje të shitjeve. Bira Tirana këtë sezon veror përjeton një rritje progresive të shitjeve, kjo si rezultat i cilësisë së lartë të gjitha produkteve tona në treg. Përmirësimet teknologjike dhe drejtimi i prodhimit nga Brewmaster në Gjermani po na mundson që t'i ofrojmë të gjithë konsumatorëve tan një birë cilësore dhe me standardet më të larta në treg. Në punën e tij, stafi i Bira Tirana ka gjithmonë në qendër të vëmendjes plotësimin e kërkesave të konsumatorëve në radhë të parë të tregut vendas, por edhe të tregut ndërkombëtar, si për llojet e ndryshme të birës, ashtu edhe për ambalazhin e saj, duke synuar të kënaqë klientët e të gjitha grupmoshave.